Kjo vajz nuk i ka prer flokët për 10 vjet, futet në librin Guinness. 16 vjeçaria nga India, Nilanshi Patel ka hyrë në librin e rekordeve Guinness. Ajo njihet si vajza me flokët më të gjata në botë. Patel ka 10 vite që nuk i ka prer flokët. Flokët e saj janë të gjata 1,73 metër. Ajo nuk i ka prer flokët që nga mosha 6 vjeçare dhe për këtë ka një arsye mjaft interesante. Unë bëra një prerje të flokëve, një prerje të keqe, prandaj vendosa që të mos i pres më. U shpreh ajo. Shoqet e saj e thërasin Rapunzel. Patel u shpreh se prindrit e saj e kanë mbështetur për stilin e flokëve.